që në hyrje të dyqanit kuptohet qartë se këtu ofrohen vlerat kulturore të prodhuara nga artizanët shqiptar. Kostume popullore, punime prej bakri e druri, mbushin plot e për plot vitrinat. Numri i artikujve artizanal është i larmishëm. Punimet e filigramit, jo vetëm aksesor, bizylyk, kavës, si që është filigrami, por edhe në pjata dhe në breza të ndryshëm. Vegja që është goxha e bukur, goxha cilësore, punimet e drurit, punimet e qeramikës, alabas rajon që është e mrekullueshme. Shitësit e dyqaneve suvenire në kryeqytet i gëzohen më së shumti stinës së verës. Interesi më i madh për objektet artizanale shqiptare paraqitet nga emigrantët dhe turistët e huaj. Megjithse shitësit pranojnë se ka rënje krahasuar me një vit më parë. Shikojmë një ulje të fuqisë vlerëse. Po, sepse mund të themi që shiten më tepër gjëra të vogla dhe është për të ardhur këtu shiten kinezërira. Artizania Aida Berhani bën me dije se në dyqanin e saj është munduar që të shmang imitacionet që vijnë nga Kina. Vetë jemi artizan, ne prodhojmë bakrin dhe jemi mundu që në suvenirin tonë ti moshojmë më tepër prodhimeve shqiptare dhe prodhimeve të dorës shqiptare. Prodhime të sotme artizanale, por edhe ata mbi 100 vjeçare, qëndrojnë në krye të preferencave. Është reparti i dedikuar totalisht të vjetrave, veshje dhe punime të ndryshme të bakrit, argjendit, gjithashtu dhe veshje popullore. Çfarë mund të themi për këtë repart? Si është interesi për sa i përket punimit të zvjetrës? E vjetra është e bukur, është si nga vlera e metalit, si nga vlera e punimit drurit, vjetërsisë drurit, si që shikoni, plus aksesorve të ndryshme janë dhe veshjet e vjetra popullore, ndër këto gjubleta, ndër këto veshja e lungjit, e kuksit, që janë goxhat mrekullueshme si nga qëndismat, si nga edhe vlera e perave dhe mënyra se si është realizuar. Objektet më të kërkuara janë argjendarit, kryesisht filigrami realizuar nga artizanët nga Shkodra, si dhe punimet e vjetra. Qelima tradicional të krujës dhe kuksit. Kuksis pikat e ngjyrat shumë të fortë. Si dhe veshjet popullore, kërkohen më së shumti nga të huajt. Si që shikoni, kostumet tradicionale shqiptare janë në të vërtet të mrekullueshëm dhe mjaft fisnik. Në dyqanet e suvenire ofrohen prodhime tradicionale shqiptare, të cilat janë shprehja më mirë dhe më origjinale e kësaj tradite, por nga ana tjetër, nuk mungojnë edhe krijime të dobta. Shumica e këtyre madhrave vijnë nga Turqia e Kina, të cilat padyshim kanë kosto më të ulët.